do i japi në njërisi në këtë drejtim, pra me këtë projekt buxhet mendohet që kjo problematik do filloj të lehtësohet, do rri kështu siç është apo do bëhet më keq mbi popullimin dhe njëkohësisht lidhur me kushtet në burgje, çfarë ofron 2023-shi. Se për fatin e keq shpenzimet kapitale sigurisht me krenari deklaruat pagat të shpenzimet kapitale ishin më pak se vitin që kaloi. Investimet kapitale. Kështu që lidhur me këto dy problematika nuk e di se si e shikoni. Kush është përqasja? Faleminderit zoti Xhaferaj. Fjala është për ju zoti Manja. Zoti Xhaferaj, jo më larg se dy ditë më parë ka qenë dy ministra, i brendshëm dhe ministri i mbrojtjes. Besoj që kaq mjafton për t'i thënë gjithë secilit që në projekt buxhetin që ne po diskutojmë, të dy ministrat, i brendshëm dhe i mbrojtjes kanë qenë dhe ministri i drejtësisë për është, pra, për pjesën politike unë jam i bindur si zoti Manja e kthen përgjigjen edhe më mirë se mua. Faleminderit, fjala është për ju zoti Manja. Faleminderit. Zoti kryetar, në fakt un kam marrë në komisionin e sigurisë së bashku me drejtorin e përgjithshëm të burgjeve edhe për të ndryshuar një standard. Sepse buxhetin radh parë dhe diskutimi në komisionet e nderuara të kuvendit, diskutimi mbi buxhetin është radh parë, është politik, pastaj është teknik. Dhe sigurisht kur miratohet projekt buxhetit, diskutimet mes grupeve parlamentare pozit-opozit është diskutim politik dhe ky do të duhet jetë në vlerësimin tim dhe standardi i diskutimit buxhetit, sepse nuk mund vi një institucion i varësisë për të diskutuar buxhetin tërësisht të karakterit teknik, sepse po të ishte diskutimi buxhetit i karakterit tekniko-financiar, shifrat janë aty të buxhetit edhe i ka prezantuar Ministria e Financave dhe Qeveria dhe diskutimi do ishte i mbyllur. Pra është një standard që ne e vendosim edhe vim me shumë knajtësi në fundit në komision. Për të dhënë mundësin qytetarve, por dhe kësaj edhe këti target grupi si që janë të para burgosve dhe të dënuarit, për të kuptuar më mirë se cili është objektivi ynë me bugjetin e vitit 2023 në raport me trajtimin e kësaj kategorie. Inderuar kolegë lidhur me amnistin penale, dua të jem i qartë në këtë pikë, sepse edhe në Komisionin e Ligjeve pati një pyetje të tillë lidhur me amnistinë penale, por që sa herë ka periudha zgjedhore dhe flitet për amnisti penale, ka një tendencë për t'i gërshetuar këto dy gjëra. Jo, në fakt amnistia penale është traditë e kuvendit të Shqipërisë, niset nga parime dhe qëllime krejtësisht të tjera. Në radhë parë është nisët nga parimet e humanizmit dhe të qëllimeve që ka dënimi. E dyta, është ushtruar her pas here amnistia penale në Shqipëri. Amnistia ka padur amnisti që prej vitit 2013 dhe amnistia e fundit është bërë në vitin 2020. Natyrisht që jemi në një proces të studimit dhe analizimit të gjithë indikatorve dhe faktorve që merë në konsiderat një amnisti penale, dhe pse jo, Ministria e Drejtësisë do të propozojë një amnisti. Por që nuk ka lidhje me zgjedhjet, sepse po të ishte për zgjedhjet e 14 majit, të paraburgosurit dhe të dënuarit e ushtrojnë të drejtën e votës aktive edhe aty ku janë duke e vuajtur dënimin. Pra e drejta e votës nuk ju mohohet dhe aty ku janë sot. Edhe pa patur amnisti penale, të paraburgosurit dhe të dënuarit do të votojnë. Tani, sa e gjërë do tjetë kjo amnisti, nëse do të ketë ndjekjen penale, gjykimin dhe ekzekutimin e vendimeve penale, pra të tre fazat, kjo është çështje që po e studiojmë në Ministrinë e Drejtësisë në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Burgjeve. Tani, lidhur me kushtet, ose tanisi me mbi popullimin. Sot që flasim, ne nuk kemi mbi popullim në burgje. Jemi nën kapacitet me një shifër modeste. Por të nderuar kolegë, nëse do të marrim në konsiderat edhe kërkesat që vinë për transferime të dënuarve shqiptarë që vuajnë dënimet jashtë
Shqipërie, nga shtete me të cilat ne kemi nënshkruar marrëveshje dypaqe për transferimin e këtyre personave, sigurisht numri i këtyre kërkesave në raport me kapacitetet bosh që kemi sot kalon mbi popullin. Dhe është kjo arsyeja që ne për momentin i kemi stopuar pothuajse gjitha kërkesat për transferim në pritje edhe të krijimit të kapaciteteve në institucionet tona të ekzekutimit të vendimeve penale. Amnistia për shembull do të ishte një nga mekanizmat e lehtësimit të mbi popullimit në burgje. Sepse një nga qëllimet e amnistisë është edhe ulja e numrit të dënuarve në institucionet tona dhe reduktimi i kostave të trajtimit të dënuarve. Tani lidhur me kushtet, zoti Xhaferi, unë çfarë do të them në këtë komision të nderuar lidhur me kushtet e trajtimit të dënuarve dhe të paraburgosen në Republikën e Shqipërisë, sigurisht janë palë në këtë proces, nuk jam i bindur që do isha i paragjykuar, por referuar raporteve të organizatave që monitorojnë sistemin e ekzekutimit të dënimeve në Shqipëri, por edhe raporteve që marrim nga organizatat ndërkombëtare që monitorojnë sistemin, përmirësimi i kushteve është sinata me ditën. Por unë do t'ju ftoja si komision që edhe Elbasanin, ku ka patur një ankesë ditët e fundit dhe që një grup i posaçëm pune i Ministrisë Drejtësisë dhe i Drejtorisë Përgjithshme të Burgjeve ka vajtur në IEVP në Elbasan dhe ka marrë kontakt me të gjithë paraburgosurit që kemi në Elbasan, unë ju ftoj që në një moment kur ta çmoni ju, ne jemi të gatshëm që t'ju mirëpresim jo thjesht dhe vetëm në Elbasan, por në të gjitha institucionet tona ku ju do vendosni që të vini të bëni monitorimin tuaj si komision i sigurisë. Pra, në transparencë plot, më mirë ta konstatoni vetë gjendjen, se çfarë do t'ju themi ne, do t'ishim ndoshta të paraqyguar. Zoti Gogu, pyetje. Faleminderit, kryetar.